chiave non belegliata, avatro da senza zero tornato. Bumën përharoj, pos mirën do më ditë, qishka është e kotë se guptoj. Lovën të haroj, me kohën rras kujtimet ne, në zjarë mi të ftoj. Duhet e kika shpritëm, shodhë më fërbon. Jemi në zjarë e kërgon fëton. Jemë rëmbime, kemi vetëm e frenoj. I tremëm zemrës time që të doj. Jemi në zjarë e fëtos, mundem do. Shpesë mund të ty e humba zemëro. Më ndimo. Ka vëdi. A! Nada. Avec ta main. Regarde, comme ça, comme ça. D'accord. Tu tapes? Oui. Tu tapes? Oh, comme ça. Ouais. Comme ça. Ja ma ty në buzë të duma tretë e ma ty se ky shpirti të ndjel. Ape, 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 se est déposé, donc il y a de la place pour faire dodo. Dodo. Me.